Tani, si mund të vazhdojmë ne të pranojmë që ndërkohë që këtu Shqipëria është në invazion nga turist e huaj dhe nga shqiptarët që vinë gjithmonë më shumë për pushime. Ne të jemi vëndi që figuron me më shumë se gjysmën, më shumë se gjysmën më pak të akomodimeve në teritor për numër se sa të gjitha vendet rrethollë. Tani mua nuk më figuron që rrugët e Shqipërisë të jenë të mbushura me turistë që flënë jashtë natën. Unë nuk kam parë njerëz të shtrirë në të katër anët, në për plazhe, në për rrugë, në për kodra, që flenë jashtë se nuk futen në për krevatë. Unë vetë nuk i kam parë. Ku janë ta? Këta nuk figurojnë në deklarimet e hoteleve, këta nuk figurojnë fare, dhe këtë e dim ne, në deklarimet e këtyre që japin me qera dhomat. Po kjo është temë tjetër dhe këtu nuk i hym në hak atyre që nuk ja kemi kërkuar me qëllim akoma, si ja kemi kërkuar që të fillojnë të deklarojnë. Prandaj, një gjë dua ta përcjell si mesazh, ne nuk duam të bëjmë një operacion represiv, plotësisht merituar për hirë vërtetës, por ne duam që në radhë parë, si përmarje, ta marrim mesajin shumë qartë. Kemi bërë shumë progres, nuk është se kemi filluar sot, sepse po të marrim se ku jemi nisur me informalitetin, me punoj, gjysmën e punojnësve që s'deklaroheshin fare, etj. Dhe po të shohim dhe sa e kemi rritur fondin e sigurisë shoqërore, progresi është i konsiderueshëm. Mirë po, Shqipëria ka bërë më shumë progres se sa që është bërë progres në këtë pjesë, ekonomia është rritur më shumë se sa çfarë figuron si pasqyrë progresi në këtë pjesë, dhe nga kjo rritje ekonomike po përfitoni ju të parët, siç nuk e kishit menduar në njëherë që do përfitonit në Republikën e Shqipërisë, ju dini shumë mirë, po përfitojnë ata që janë të punësuar në sektorin publik, ku nuk ka po të ajap pa taksa një pjesë rrogës dhe po të ajap me taksa pjesën tjetër, duke quar pagën mesatare në 900 euro në sektorin publik, po përfitojnë pa tjetër edhe të gjitha komunitetet në formën e investimeve që bën shteti, por nuk po përfitojnë pensionistët nga kjo rritje ekonomike. Ky është momenti kritik i gjithë sa rritje ekonomike. Të gjitha ata që kontribojnë në rritjen ekonomike duhet të marrin pjesën e tyre nga rritja ekonomike. Ndërkohë pensionistët janë pensionist sepse kontributet i kanë dhënë më përpara. Tani për ato kontribute që ata kanë dhënë më përpara duhet marrë atë që u takon. Për këtë arsye unë mendoj që ky është momenti i faturave të energjisë. Momenti i faturave të energjisë kur gjysma paguante edhe për gjysmën tjetër, ndërsa gjysma tjetër e vithte ose nuk e paguante energjinë. Ky është momenti kur pensionistëve duhet të shkojë ajo që ju takon. Ne do bëjmë tonën pa diskutim sepse nuk bëhet fjalë që duhet t'jau hapim derën dhe pensionistëve për të marrë pjesë në hapësirën e ekonomisë së rritur, por që ne të bëjmë tonën, janë dy gjëra. Njëra është që të ndajmë buxhet për pensionistët, më shumë. Tjetra është që të marrim nga ju atë që duhet t'ja japim pensionistëve. Sigurisht shoqërore, nuk janë taksa që i paguan ti sot, shkojnë buxhet, planifikohen, do bëhen projektet, etj. Sigurisht shoqërore janë ti paguan në fund të muajit shtator, kalojnë tek fondi i pensioneve, në fund të muajit tetor i shkojnë pensionistëve.
Kaq. Është vetëm transferi. Çdo firma dje për sigurinë shoqërore është firma që po pensionisti filan fistegu mund ta marrë pensionin e vet, sepse punojësia filan fistegu e mori pagën e vet. Automatike. Dhe për këtë arsye, drejtoria e tatimeve ju ka çuar të gjitha kompanive një mesazh. Mesazhi duhet kuptuar që ne nuk do të pranojmë më deklarime pagash të cilat nuk i besojmë. Shumë e thjeshtë. Dhe mbi çfarë, jo arbitrarisht, mbi bazën e çfarë thon analizat e tregut. Ndërtuesit që do deklarojnë 60.000 lekë pagë që s'ekziston fare, që nuk ekziston, duhet të kuptojnë që nuk do t'ju pranohet, do t'ju kthehet mbrapsht deklarimi, do t'ju thuhet plotësohet se ke bërë një gabim. Dhe nëse nuk do të reflektojnë këtë gjë, atëherë do duhet përballen me situata siç u përballen hajdutët në ligjizën elektrike. Situata që mund të shkojnë deri në kolaps të kompanisë. Ma besoni këtë gjë. Për çfarë? Për të mos paguar haraçin pensionistëve. Haraçin që e kanë fituar me një jetë të tërë punë, edhe që rrinë dhe torturohen, duke parë se si gjithë tjerët këtu përfitojnë nga rritja ekonomike, ndërkohë që ata presin me padurim të mbaroj dita dhe gëdhien me ankthin që si do ashtu sot. Kjo jo. Merrni shumë seriozisht të gjithë, jo ju që jeni këtu, po flas me gjithë kompanitë që janë te kjo zonë ku grabiten pensionistët rregullisht, që deklarimi i pagës do të jetë serioz